Instituti Demokratiki i Kosovës në një konferencë për media publikoi rezultatet e sondazhit me qytetarë lidhur me ecurinë e reformës në sektorin e drejtësisë për 3 vjet e gjysmë të mandatit të Kurtit. U tha se mungesa e qartësisë dhe konsensusit politik mbi përmbajtjen e reformës, polemikat e shumta midis qeverisë dhe udhëheqësve të institucioneve të drejtësisë lidhur me ndryshimet legjislative, si dhe dilemat mbi kushtetueshmërinë e ligjeve që prekishin nga reforma e shoqëruan procesin që nga fillimi. Prirja për reformim është materializuar në disa iniciativa legislative ligjore shumë të rëndësishme. Ato nuk kanë arritur të përmbyllen dhe rrjedhimisht të përmbushin prishmërit e qytetarëve kundrejt premtimeve të ekzekutivit për reformim në këtë fushë. Raporti u fokusua në vlerësimin e shtyllave kryesore të reformës, vettingun për krerët e institucioneve të drejtësisë, reformat në Këshillin Prokurorial dhe projektligjin për byron shtetërore për verifikimin dhe konfiskimin e pasurisë pajustifikueshme të zyrtarëve politik. Tek çështja e vettingut, qeveria do duhej të ishte të kishte një plan alternativ në kuptim që të shmangte bllokadën tek projektligji për byron për konfiskimin e pasurisë pajustifikueshme. Ne pohojmë se gjykata kushtetuese ka të kaluar afatin optimal projekt ligji i Këshillit Prokurial të Kosovës. Qeveria duhet të, qeveria së bashku me kuvendin duhet që sa më shpejt që është mundur pavonesa duke respektuar opinionet e Komisionit të Venecias të përmbyllë këtë drafimin e këtij ligji. Ky ulumtim është realizuar me metodën e omnibusit, në të cilën kanë marrë pjesë 1.065 respondent të moshës mbi 18 vjeç. Periudha anketimit përfshin kohën nga data 6 deri më 15 qershor të vitit 2024.